Lexha ofron një gam të gjerë vëndësh dhe objektesh të cilat mund të vizitohen në çdo stinë të vitit, duke nisur nga via bregdetare e pasur e duke vijuar me objektet historike e gastronomin. Në Lexhë i gjenë të gjitha dhe brënda një dite mund të shijosh shumë nga veçoritë e saj. Një fakt të tillë e vuri në dukje dhe kryebashkiaku i Lexhës gjatë takimit me operatorët turistik, ku sipas tij gjithë puna e bashkisë në bashkëpunim me bizneset duhet të përqendrohet në përmirësimin e marrëdhënies me turistët, në mënyrë që këto pasuri të Lexhës që ja ka falur natyra, të mund t'i ruajmë dhe përcjellim ashtu siç duhet tek vizitorët. Kemi problem me Kalavcën në njëri kështu që është në varësitë Ministrisë së Kulturës, qeverit, s'po i them se kush ka frikë se thartohet në njëri këtu. Ja ka zënë privatit në një rast, pastaj nga privati ministria ka ndërhyrë për t'ja heq, ka shku puna në gjyq, është dhënë investim 2 milion euro nga Bashkimi Evropian, por që pa mbaruar procesin gjyqësor, pa u marrë vesh, ka ngel aty, që ta rivitalizojmë Kalan e Lexhës dhe ta kthejmë në një atraksion, por që besoj se është në rrugën e zi dhe bashkë me muzeun arkeologjik atje. Në mundesh një ditë të shkosh në lagunë, që i hymë dhe edhe të turizmi mjedisor, të shkosh të shkosh në lagunë në kune Vajin, është një ndër perlat në Shqipëri sot. Të rruga që kemi borë në lagunë e cila është një ndër rrugë më të bukura që është bërë një zonë turistike dhe ka dhe një impact tjerë zakonshëm sa dhe këngëtarë tonë të mëdhej shqiptarë që nga Ledri Vula e kompani vinë bëjnë videoklipe aty. Aty pasaj në atë zonë ka një sistem është klubi gjuhëtisë që është një ndër perlat, është ndërtu nga italianët, është një zhvillim jashtë zakonshëm, një marrë në dorë dhe një transformim sinqerisht që më kënaq. Lexha këto 2-3 vite të fundit ka pas ndryshime të mëdha dhe kjo na ka hap rrugë ne si biznese përmes përpara. Nëse Lexha në vitin 2018 ka akomoduar, themi diku në 30 apo 30% të gjitha kërkesave që kanë dalë në Kosovë, nga Kosova, qoftë numrin e përgjithshëm të pushuesve të Kosovës në Shqipëri, apo themi edhe këtë pjesën tjetër numrin e përgjithshëm të pushuesve. Pra, si vjetë, në vitin 2022 ka qenë një rekord, ku Lexha apo Shëngjini ka marrë mbi 60, apo them saksi 70% të numrit të përgjithshëm të pushuesve të cilët kanë kalu pushimet verore në Shqipëri, dhe kjo është një shifër rekorde, sigurisht që kësaj i paraprinë edhe bashkëpunimi B2B i biznesë. Takimi vjoj me diskutime mes përfaqësuesve të agjensive turistike të Kosovës dhe Shqipërisë, si dhe përfaqësuesve të bizneseve të zonës.